Një tjetër qendër shëndetësore i shtuar fieri duke hapur dyert e shërbimit në ambiente krejtësisht reja. Pas një periudhe e disa mujore pune e shkëputje për shkak të pandemis, sot është bërë inaugurimi i qendrës shëndetësore në fshatin Pojan, njësia administrative e Dërmenas, e cila do të shërbejë jo vetëm për banorët e kësaj zone, por edhe për vizitor vendase të huaj të Parkut Arkeologjik Kombëtar të Apollonisë. Rindërtimi i kësaj qendre pas shembjes godinës ekzistuese e cila ishte tejet e amortizuar, erdhi falëmbështetjes financiare të Fondacionit Mirësia nëpërmjet fondeve të popullit Kuvajtit. Në inaugurimin e qendrës shëndetësore ishin sot të pranishëm kryetari bashkisë së Fierit Armando Subashi dhe profesuesi ambasadës së Kuvajtit në Shqipëri Khaled Al-Shami, ministër fuqiplot dhe zoti Mahmud Al-Surani, atashe diplomatik. Realisht kemi pas nevojë, nevojat kanë qenë shumë ka në territor. Bashkia e Fierit është një bashki e madhe. Vetëm fshatra ka 86. Sigurisht sfidat tona janë të shumta. Ashtu si kurse dhe ambicjet kanë qenë të mdhaja, kurse duam realisht që në çdo fshat përveç shkollës, përveç edhe shumë gjërave tjera, duam që të mos mungojnë as qendrat shëndetësore. Ndaj ndihma që kemi gjetur të kju, për ndërtimin e disa qendrave të reja, ka që një ndihmë shumë e madhe, që një ndihmë e pashmuar për ne jemi shumë i lodhës, ju jeni nga miqë talë më të një. Në dy vitet e fundit, ky fondacion ka bërë të mundur ndërtimin nga e para të 10 qendrave shëndetësore në qarkun e Fierit, 5 prej të cilave kanë qenë vetëm në bashkim Fier.